Përshëndetje zotri, kush i fiton zgjedhjet? Zgjedhjet kismet, sikur dy herët e tjera, zotri Albin Kurti. Sa përqind? Po, 50 do ta ka përcem, po tani kisha pas qef me ditë këta të tjerë çka do të bojnë, atë ku do të kapen të Albini, atë qysh do të arsyetohen për me rrëzu herën tjetër. Edhe kisha pas qef ma bo pyetjen pse. Po. Mu përgjigj, lutem. Po, pse? Hajde. Pse unë në kohën time kur familjar tonë nuk ka marrë shtesa për fëmijë, ne. Po. Edhe e dyta është, janë ardhë asmi jonë shkijet me tabelat e Serbisë në në këtë Kosovën, kurse na kur na dalë jashtë Kosovës, i na konë detyru me hjek tabelat. Apo kupton? Po. Edhe nëse unë kisha pas mundësi me qenë një biznes temin personal, se nashte po të markohet kërkoj falje, Po. e kena qenë me një frikë, pse mos po vjen X personi, X partia, jo me ta mshel, jo me të lyp diçka, jo me të kërcënu. Kështu që tash domon jena të sikur pe jena të sigurt, sikur me ushtrinë tonë, me FSK-n, si me policin, si me krejt. Të faleminderit shumë, të përshëndes, shëndet. Ju urej shëndet, ju urej shëndet krejtve, na priftë mbara dhe si vjet. Faleminderit shumë. Arza, kur preferon?